Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano tha se institucionet e Brukselit janë djeni se Serbia votoi kundër aplikimit Kosovës për antarësim në Këshillin e Europës. Megjithatë, ai nuk deshi të përgjigjet pyetjes nëse BE-ja e konsideron këtë veprim shkelje të marrëveshjes drejt normalizimit të raporteve që Kosova dhe Serbia arritën më herët gjatë këtij viti. Zëdhënësi BE-s konfirmoi se marrëveshja e arritur në Ohër është ende e vlefshme dhe se fokusi të gjithëve duhet të jetë në zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të arrituara deri më tani në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, dialog që ndërmjetësohet nga bloku evropian. Nisja e punës për themelimin e stacionit të komunave me shumicë serbe, duket se do të jetë ajo me të cilën Kosova do t'i paguajë dy lajme të mira që i mori brenda pak ditësh nga Bashkimi Evropian. Pas liberalizimit të vizave dhe hapit të parë të suksesshëm drejt antarësimit në Këshillin e Evropës nga SBA-ja dhe Gjermania, erdhen mesazhe se formimi i stacionit tani po konsiderohet i pashmangshëm. Ambasadori gjerman Jörn Roth e tha haptasi se antarësimi në Kijev është ndërlidhur me implementimin e marrëveshjes të dialogut me Serbinë. Një komitet i përbashkët monitorues është themeluar në Bruksel për të mbikëqyrur zbatimin e marrëveshjes së fundit bazë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Por për zbatimin e kësaj marrëveshje, e cila është konsiderua historike nga një pjesë e bashkësisë ndërkombëtare, duket se Kosova do të kushtëzohet më shumë në proceset e saj integruese. Para disa muajsh, serbët nga veriu i Kosovës u tërhoqën nga policia dhe drejtësia e Kosovës dhe tani sërish për shkak të bojkotit të zgjedhjeve në veri dhe katër komuna serbe u kanë lënë partive shqiptare. Sipas portalit Nova, është e qartë se serbët e Kosovës nuk përfitojnë nga kjo lloj taktike Beogradit, dhe se që nga nëntori vullnetarisht ja kanë dorëzuar Kosovës praktikisht tërë veriun e saj. Të dielën janë mbajtur zgjedhjet në katër komunat serbe në veri të Kosovës. Pas largimit të serbëve nga institucionet atje, kryetarët të rinj që drejtojnë Mitrovicën e veriut, Leposaviçin, Zveçanin dhe Zubin Potokun. Boshko Jashiç, analist i politikës së jashtme, thotë se është thellësisht i bindur se lënia vullnetare mundësisë që vetëm shqiptarët të përcaktojnë fatin e serbëve në Kosovë është një veprim i pamatur. Mund të kendo një arsyetim taktik për shkak të rrjedhjes e negociatave, për serbëve nuk i sjell asnjë përfitim, vetëm dëm. Së dyti, bie ndesh me planin evropian që Vučić e pranoi dhe që thot qartë se serbët duhet të kthehen në institucione. Jo vetëm që nuk u kthyen në institucione, por tani është bojkot sheshi. Shpreha Kšić dhe teksa tha: "Pyes veten nëse Vučić dhe Kurtin, të cilët do të takohen në 2 maj në Bruksel, do t'i kthejnë veshët nga perëndimi, sepse kjo që po ndodh tregon se edhe Beogradi dhe Prishtina mund të vazhdojnë si më parë të provokojnë njëri tjetrin."